Dhe futen aty të Olta Gjashkës? Kam folur, kam folur me Oltën, kemi bërë një rrugë gjatë politike bashkë dhe realisht i uroj më të mirën dhe suksese në këtë detyrë të rëndësishme. Siç kam folur edhe me Niko Peleshin, cilin gjithashtu e kam mik, kam bërë rrugë gjatë dhe i uroj sepse janë të dy pozicione që janë me çështjet e politikës jashtme dhe të sigurisë. Pra, me Cakën s'keni folur? Jo, am pyetët... Jo, ja pyetë thash pra. Ju përmendat emrin e Cakën. Me Cakën s'keni folur? Unë s'kam pas në komunikim për këtë çështje, do të thënë, jo se ka në çështje këtu në ide konspirative, do të thënë, dhe asë thjesht... Thjesht keni folur me Gjashkën dhe me Peleshin? Unë kam pas komunikim, kam një rrugë gjatë politike me to, ju urojt gjithë mirat. Ndërkohë, flasim për rrugën tuaj politike, tashmë...